Dolin, dhe në fund kemi nderin dhe respektin që taftojmë të marrë fjallën kryetari i Partisë Demokratike, duke e përcjell me një duar trokitje të madhe, zotrin magjistër Nagip Arifin. Të nderuar simpatizues të Partisë Demokratike, të nderuar familjar, të nderuar familje të dëshmorëve, familja Bajrami dhe Jenuzi, të nderuar bashkëvendas të Lambreznicës, të nderuar dajalar, se sot i keni ditë një pa këtu prezent, të nderuar i kryetari komunës Dardanës, ne sot kemi një gëzim të madh, sepse edhe kryetari komunës Dardanës erdhë, të dajalarët dhe të respektoj edhe mua edhe juve, ne nuk do t'ju harrojmë, edhe pas 6 majit do t'a festojmë fitoren së bashku. Lambreznica në ka lanë një amanet. Breznicën dhe Malsien mos të harrojmë, dhe ne nuk do të harrojmë, sepse kemi realizuar shumë projekte në kohën tërsa isha në ekzekutivin e komunës e Bujanovcit. Këto 4 vitet e fundit mbetën pa u realizuar disa projekte. U dashtë të pritet 4 vite të lëshohet ujësjesi në fshatin Breznicë. Unë kam bërë projektin e fillimit të realizimit të asfaltimit të rrugës rajonale Tornos Breznicë, po përshka këtë ndërtimit të shkollës së mesme se za i sëroj në atë ku s'kemi mund të fillojmë. Dhe si është e mundshme, dje kam filluar dhe në njëre kam ndërpre. Por ne do të realizojmë atë projekt. Breznica ka dhënë shumë edhe gjatë kohës së luftës u që po më bësë, por edhe luftrave të tjera të cilat për fat të keq e kanë kapluar popullatën shqiptare. Andaj kam një apel që familjet e dëshmorëve dhe dëshmorët të nderojmë, dëshmorët të respektojmë dhe të përkujtojmë, dhe ish ushtarët e ushtrisë lirimtare për Preshev, Medvegj dhe Bujanovc të nderojmë. Programi i Partisë Demokratike është i gjithanshëm, si në aspektin e zhvillimit ekonomik, po ashtu edhe në zhvillimin e bujqësisë, mbrojtjen e ambientit, avancimin e arsimit, kulturës dhe rinisë shqiptare të Luginës Preshevës. Dhe ne këtë do të arrim pas 6 majit. Sot kemi pas musafir, edhe pse ata e kanë ditë që ne do të vimi në orët e pasdites.
keni pas edhe një person i cili 20 vitet nuk ka ardhur në Breznic. Ka sot që kërkoi votën. Thoni jo! Personi i cili ka qenë vetëm në vitin 1992 kur ka bërë puç në partijën e ty. Ai sot me koalicionin. Ka artë të kërkojë votët e Breznicës dhe Muhovcit, sepse nuk mundën të ingrembullojnë vetë minushkrime për deputetin dhe o dashtë ndima ta marin nga batalioni i hekur të kërshumlijës të cëtë dhunuën dhe masakruën Shqiptar në Kosovë. Ku ishin ato dhe qka bënën? Ne po ju premtojmë se programin ton do të realizojmë më përpikri me kandidatët të cilët janë për këshilltar. Dhe ata nuk janë të mundshëm, ata do të jenë këshilltar në Asamblejë Komunale të Bujanovcit. Katër vite nuk punuan, katër vite nuk vizituan Breznicën, erdhen dhe festuan ditën e shkollës, por në qytetin e Dordanës dhe jo këtu në Breznicë. Këtu duhet festuat dita Breznicës dhe dita e shkollës. Më 6 maj, dajalartemi, të zgjoni në mëngjes të gëzushëm se është një ditë e madhe, një ditë feste, një ditë që nuk përshtitet çdo ditë. Të votoni numrin 1, sepse jemi të fjalës. Sot këtu në Breznic kam të drejtë edhe më shumë të kërkoj votën, sepse jam gjaki juaj. Mos haroni, më 6 maj, në orët e mbrëmjes, kur të marrim rezultatet, do të festojmë në mënyrë të posaçme rezultatet nga Breznica. Dhe me 7 maj do të fillojmë me një herë atje ku e lam në vitin 2008. Ju e dini që zgjedhjet parlamentare i kemi bojkotuar. I kemi bojkotuar për atë arsye se në kushtetutën e Serbisë ende shkruen në preambull se Kosova është pjesë përbërës e Serbisë. Kosova është shteti i pavarur. Ne i bojkotojmë zgjedhjet parlamentare. Dhe do t'i bojkotojmë dhe i se ata i finansojnë organet paralele të cilët bëjnë krimi në Kosovë, sidomos në pjesën e veriu të Kosovës. Edhe ajo është Kosovë, edhe ne jemi Kosovë. Të nderuar simpatizues dhe të pranishëm, të nderuar dajalar, më 6 maj do festojmë fitoren e Partisë Demokratike të gjithë së bashku. Faleminderit dhe urime.